Tashmë të gjitha këzazët kanë ranë bas të ligjit, dhe ata që duan të shkelin ligjin, vazhdojnë dhe ne s'mund të ndalojmë sepse pushteti vetor nuk ka kompetenca legjislatuese. Por në mënyrë ligjore, sot, pas daljes dekretit, në territorin e Bashkëpunës nuk ka këzazë. Si i ruajti policia, si nuk i ruajti policia ato, ata janë të detyruar të largohen dhe nuk kanë pse marrin urdhra nga KQZ. Policia e shtetit e ka detyrë ligjore zbatimin e ligjit, ata dinë shumë mirë. Përfitoj nga rasti të bëj thirrje edhe drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit që të zbatoj ligjin kur kryetari i bashkisë kërkon mbështetje për lirimin e ambientit sepse nuk mund të zhvillohet zgjedhje kur ka një dekret të presidentit të Republikës dhe çdo veprimtari e kryer gjatë këtyre ditëve është në kundërshtim me ligjin dhe ne si bashki po e dokumentojmë të gjitha takimet elektorale që po bëhen janë që po bën në territorin e bashkisë janë në kundërshtim me dekretin e presidentit sa kohë që nuk kemi një vendim gjykatës kushtetuese.